ja i rëbejtën që vjen pikrisht nga shoqata e ngritja e zërit, do të rëbejta ministerët. Mirë se vjen, faleminderit për mundësi. Sot në gjykatën kushtetuese ose në tërësi në gjykatat, hera e Satës që keni shkuar? Është hera 12. 12. Po. Tash 12 herë ju dorëzoni dokumentet. Një procedurë. Pas shterjes së vendimeve nga gjykata supreme, vjen gjykata kushtetuese. Po. E cila edhe kjo i konsideron se të papranueshme. Sa po konsideron? Si pas pretendimit ton, edhe kjo nuk është në përputhshmëri me kushtetutën dhe konventat ndërkombëtare, të cilat me automatizëm gjyqësori jon vendor edhe kushtetuesia kanë obligim të harmonizojnë vendimet. Unë duke u shkel të drejta dhe liritë themelore të qytetarëve, të garantuara me kushtetutë, automatikisht edhe me konventin evropiane për liri dhe drejtat njeriut, madje në gjysuri jon ka për obligim me automatizm dhe supermaci me implementu. Kjo nuk pëndodhë. Qka keni bërë, zotri Bejta, ju me shëqatë ngritja e zërit që në këto 12 herë? Qka dërzuat? Jo, 16 vite. Jo, tashë 16 vite. 16 vite, krymë punë profesionale, falë cilësis avokatit, pa centë, po jo pa hak, duke unë pështet dhe në bazë dhe kauzës kontore gjokët e dërë. Qëfar keni dërguar në gjykata? Nga gjykata kërkojna kompenzimin e dëmeve të luftës. Ne nga qytetarët e dëmtuar të Republikës Kosovës në secilin e viktimave, madje jo vetëm në shoqat lokale nga Skënderë, po jena nivel vendi, nga 20 komuna vinë viktimat, i sjellin provat e plotësojnë një formular unikaci është, edhe gjitha pretendimet cilat i dhanë në atë formular mbulohen me prova, me fakte, akvendime, me vulla edhe data. Pra njerëzit, qytetarët, pa dyshim që kanë shumë dëme që i përshkaktuar lufta, vinë të kjo dhe uazhdojnë. Vinë të këne edhe regjistrohen edhe në papagis, ja kryjnë a shërbimin, në selektimin, kategorizimin, administrimin e provave dhe hartimin e padive, apo kërkes padive individuale, nga ngritja zërit, po në emën qytetarëve të dëmtuar, edhe si pas kompetencës territoriale, në emën qytetarit e drejtojnë gjykatës themelore. Si mas ligjit mbi procedurën kontestimore, pa dyshim, dhe si mas kushtetutës edhe konventave, pa ndej principeve që kena principin ndërkombëtar per lëkin, të në heret kompetente janë të vendosin gjykatat në territorin e të cilave ka ndodhë veprimi dëmtues apo krimi. Pikërisht, me ligjin e procedurës kontestimore, me nenën që thirën gjykatat tonë, që kur kena të bëj me dosje me element ndërkombëtar, parashihet të ketë marrëveshje ndërshtetërore. Me alinen ma poshtë, njëjtit në, thotë banë edhe kur nuk ka marrëveshje. Pastaj, e për të të kesh në ta marëm që jena shumë larkë marrëveshjeve me Republikën e Serbisë. Do të me potencua dhe në fakt. Si mas detyrimit negativ, gjykatat kushtetuese të nën janë të obliguara që të intervenojnë kur do që një qytetari i cenuat ndonjë drejt po nga ndonjë organ i Republikës e Kosovës. Po shi përket e kena detyrimin pozitiv që e obligon nga kushdo që i ka ndodhë veprimi dëmtues apo krimi, gjykata kushtetuese ka për obligim që ti detajoj edhe të merë vendimet e drejta. Pra, ju dëni thoni, zotri Bejta, pavarësisht si shtetë në parim që ta kemi të marveshën në Serbinë, kushtetuese ja të dalë luftës. Për domet luftës, për kompenzim domi janë gjykata tonë. Edhe pikë, këte për pos ligjeve për kace që i apostrofova e vërtetojnë akademikët e shkencave. Indiri Reza Smaka, sodi ka qenë deputet i legislaturës 4 të Kosovës, është vlerësu nga burimet ma preqestiozë që ka qenë ma i zeshme edhe ma deputeti ma profesionist në kuvendin e Republikës Kosovës. A e vetëm ka thonë, Indiri është ngrit, katerer është ngrit, ka, ma di thesha profesor, tha jo, profesor, tha po kolegjina,
e ne të bëtha një shpun shumë të madhe. Shumë këmëtare, ti për shqiptare. Ju më gritë në kam, i kumë ludë dhe pëtët, o kumë sa që është në Skendera, i ndërenis një shëqat profesionale që kry një pun ti për këmëtare dhe ti për shqiptare. Nuk ka hosta në vesh shërt potencimi, po letha nga pozita, po asë nga opozita. Është për të befasuar. Ekipa sta i në Falçevis, për apostrofat dhe dy rastet akademikve, e ke mbazon Baraliu, po për ullët, po e ke në tjetër, akademik i veçant, shqiptar i lindë në Gjermoni, e i shkullun doktor profesor Robert Muharremi, i ka shkru tri faqe të tera, për ngritin e zërit, vetëm shka kanë dëgju reagimet nga mediat, ende pa pi kafe, pasaj këna pi, edhe pikrisht i ka detaju gjitha nenet edhe alinet që na i potencujmë në blendime. Dhe bazohen e në të bazohen? Bazohen, po bazohen, normal që bazohen. A ka ndë një rast që u kompenzua ndë një dëm i lutës, apo as një? Kena, ja, kena raste, por ata që i kanë inicu kërkeset në Serbijë, që kena pletë raste, kena një afrim cakën, kena disa drenasën, me gjitha të jenë kompenzime simbolike, po shkur trup e kena kompenzimin edhe të Saronda Bugujevcit, pikrish nga gjukatat e Serbis, edhe mu për këtë fakt, është konstatu që Serbia e pranon kompenzimin e dameve. Po mirë, nga viti 2010, kur Gjenedeja, edhe ato në këtë rasë Serbia i ka dhënë ato gol veti. Serbia e ka inicu deklaratën e pavarësisë në GND, me imendimit se do të ta refuzoj deklaratën edhe do të konstatoj që nuk është të mështetëne, po GND-ja ka konstatu që është plëtsisht e arsëshme, plëtsisht harmoni me gjitha dispozitat vendore në ndërkomtare, edhe di shka thëtë, nga tani, nga vetë korekt, 2010, dy shtetet e Kosovës dhe Serbisë, se entitete i janë plëtsisht e pavora njona nga tjetra, madi. Asë njona nuk ka imunitet, njona nda tjetër, zëmë thonë, Serbia nuk ka imunitet, vetëm nëse ja jepë Kosovë edhe kështu. Nëse flasim për dëme të luftës, synim ka dhe shteti që ti grumbulloj ato, që ti di sa në fakt ka ndodhë të kjo, sa i keni traditura në shëqatë? Zdi, flenë kontekstin aty në kështë që shi përcepton, por une jëmë deklaru disfa herës që dhe jure jena shëqatë. De facto që 16 vite jena mene institucion i Republikës Kosovës që plëcojmë bashlek, jena në nivel shtetit lutëshëm. Dëvinë viktimat nga 20 komunat Kosovës, në Skëndiraj, ma të disa herë, është përgjësti shumë e madha. Do ta apostrofoj në rrasë dhe nëse një jetë, do ta të falja dhe do ta përshëndes shumë zunin Habibe Calën. Galla shtica Gjilanit, ka orë Skëndiraj, mërë me menë, ka marë numre telefonit, u merë, o zotri, unë pa tjetër, thotë, nuk do të ndelë, thotë, shpirë të qitë, se këmë thotë, unë bindin se kur do të botë kompenzimë, ta pa dhe Sërbinë, po si do të vinë Skëndiraj, hupë, po tërës, hupë, po i zonë, e dhe stacionë autobusa, o thotë, po tani ka, në autobus Skëndiraj se di, po i jo, se hupë, se të presë atë, edhe më orë disërë, vetëm e vetëm, jo ko dhe tjerë Gjilanit, dhe komunave tjera, vetëm e vetëm, unë e thëmë ashtu që nuk ko vullnet politik mushtrishët që ata. Madje, shi përket, si këna vepru, në tana legislaturat lokale u këna shu kryetarve, dërsa në vitin 2022, që më rëndë si i sobë kështoj purë postare, me fletë këthejës, lutë në shumë, të gjithë kryetarve të komunave, 2-3 kryetarë fjallë miradije, është interesant dhe ta apostrofoj kryetarë në Kaçanikit, i e përësi drejtëreshës për kulturin i sport të merë, unë murë, tha, zëtë bejta ju informojmë, tha, se nga kryetarë jenë të informuar që është nda zyre dhe është pa isur me gjitha mjetët e punës. Jeni i gatshëm, orënani, së në juristin nga Skëndiraj.
thash, oj, e nderuar shumë. Thash, në pikpame të moshës, për dhja me quj, zonja, zonjush. Po përthilla përësin dhe njoftimin, informohë kryetarën, sone, para pra kështë komcene e rëtë kryetarën. Po ne jem tërsisht jo profitabile, po na punojna pa një cent, madje edhe pa përkraje, institucionalit nivellit qëndruar, po sigurani juristin, po na, me shka t'ja usilëm juristin atje. Edhe, ta, ju nuk keni fonde? Ske, fare, që në kohën e fundet, po në shumë e ndërse. Kush punan, jeni ju dhe me ka? Në kohën e fundet, kena shpallin publike, kena apliku me projekt që e ka punu profesionisti, zyrën e presidentës, dështoj projekti. Edhe të ashtë muna me qytë kësi ure, se shumë herë kanë qytë, e kanë kritiku për lokalizme, se u ka dhe shumë shëqatave të Mitrovicës. Pikrisht, komune Skënderajt, unë falë, grupit asamblit folkloristik, i ka dhonë donacion, pra me qiftelija, a përdamet luftës ju. Urnane. Unë nuk mund t'i pës, tash ata si kam bërë, po flasët e me ju, zëtë në beta dhe të ndajte. Jena ta nashkallum, pikrisht, edhe... Sa dëme i keni të logaritura që kanë arë për qytetarëve? Unë falë, pa di si veprojnë ana, mungesë të mjetëve e të logistikës, për nyshe, si kur të këshëm pas në përkrajet Merfeld, mrena një mujë ditë, do t'i shpalë shumë konkurset, do t'i pranojshim juristat e gjitha komunave shqiptarët, edhe nuk ishmejet qytetarë pa s'il provat me bënë, pa di. Po në munges gjithave, qytetarët obligohen të vinë, në s'kem logistikë, s'kem jetë, s'kem a kushë, në të shkena vetëm për ata që kanë ardhët e qytetarë. Për nëryshe, si pas principit parimit, aktiv, zyrtarët dhe institucionet janë proaktiv, në falë, janë të obliguara që të shkojnë të viktima, e jo të vje viktima edhe të sorëllatet në përzyra të shëqatëve. Dajnë e kena vetëm ata, i kena 1200 dosje, nga të 1200 dosje, vetëm të bajtësash e ka kalu gjukatën e procedurën, gjukatën kushtetuset Kosovës, pasi që pojt iritohen, rëfëzë shkolla po, rëfëzë shkolla 2, rëfëzë shkolla 3, që së një lënë krejtë. Dhe në konferencë, sot, para dite, thatë që do t'i drejtojnë edhe gjukatave në tërkomtarë. Na jena përpjekje kështu. Kosova nuk o pjesë e këshillit Evropës, ndë kena barjera, nuk kena drejt përzejt shkune në gjukatën e Strasburg. Për ndryshe, pretendojmë se posa të shkonë, atje në dosje, është parimi që një rast vlenë për gjitha rastet, ata do të shqyrtojnë, do të konstatojnë shkelje e honës gjyqësorit, edhe do të obligojnë gjyqësorin të të shqyrtojnë. Thamë drejten, jam së fundit në kontakt edhe me një avokat në shumë preqës dhe aqë, dhe respektuam, Eduard Mollare në Shqipëri, ja këmë dërgu edhe një dosje në mënyre elektronike, apo të digitalizuar, edhe ka mërë mi pënu, më shkrujti pra, më tha, mi këta shumë i sinqerti, respektu, më tha, këtë që ishte pelona nga mujë shtetur. Që na këna mujtë në formë ndryshme, po është atë një formë tjetër, ko memorandum me mirë kuptimi, këna mujtë nga kam jaftu të lidhëm një memorandum me një subjekt, i Republikës Sërbis, edhe këshumë lidhë shumë mirë që përshka këse Kosova nuk u pjesë e këshillit Evropës nuk o drejtë i drejtojt, e autorizujmë atë su pjekë Shqipëris që ne me në shëqatës ngritja e zërët ta përcjene dojse në Strasburg. Zërbeta, unë të ju falendrojt që ishit sot në rëthërotull që në ndatë këtë punë që bëni në vitet tëra dhe që besoj edhe inkurajani shumë qytetarë që dhe të vinë, si dhe qofë, pavarësisht mungesës fondëve, mungesës stafit. Pekresht. Prapi pranoni ato, unë ju falendroj për kohë. Prap vazhdojëm i vonderit për mundësin edhe mesajën e përsilur të qytetarën. Knaci. Knaci.